Ishte viti 2007, kur zonja Fetie Kongjeli ndjen të vetën të lirë nga angazhimet familjare dhe rritja e fëmijeve. Kishte nevojë të angazhohet në ndonjë punë, por në të njëjtën kohë kishte nevojë edhe për aftësim profesional. Me që ishte këmbgulëse që të aftësohet në ndonjë profesion, kështu ajo shpejt u angazhua në përgatitjen e tortave të ndryshme. Dëshira për të përgatit tort bërë që aftësimi i saj të mos zgjas shumë, sepse ajo shpejt arriti të jetë gatshme për këtë detyrë. Filloi me përgatitjet e tortave. Fillimisht kërkesat ishin nga familja dhe shoqëria, e kjo bëri që të mendoj edhe për një hapësirë pune, për të cilën në atë kohë zonja Fetie mundësitë vetme kishte brenda hapësirave të shtëpisë. Përgatitjen e hapësirave, me thonë drejtën, kem fillu prej vitit 2006-2007, kur unë e veç fëmijë të rritën, kisha qef diçka më marrë me punu. Një shoqe imja, që i falenderona shumë, se bëhate Berishës, a je hapi një qender për aftësimin e grave, për kuzhinë, për ëmbëlsina. Edhe në shkova në kurreshtja, veç me shku me pa, qysh tek edhe normal që më pëlqej shumë, se cilën herë më sëjshë gjonat reja, gjonat mira, gjonat që mu më interesojshin shumë. Gati 2 vjetë, Fetia thot se punoj pa mjete adekuate të punës, por gradualisht arriti të bëj pothuajse të gjitha. Është biznes që të vynë, gjithë shka të vynë. Si dhe mos të ashtë i kanorë, se për para ke punë një omërsin, po omërsina nuk jenë kohën të torte, të ashtë i torte të ditlidjeve, të ashtë i kadole dhe marciponi, fondoni që i thojnë. Ato të ashtë normal që i lypin mjete me posë. Për 11 vjetë punë, zonja Fetie thotë se të arriturat nuk janë të mëdha, sepse si pasaj, kur i mendon 11 vjetë, të duket për ju dhe gjatë me punë, por sukseset nuk janë të theksuara. E për këtë për ju, gjithë investimet në puni ka bërë vetë, nuk ka pas ndonje përkrahje. Kishin mujtë me qenë edhe matë mira, se 10 vjetë janë shumë, po apet thëmë është shumë mirë se i kombo krejtë mënyrë vetanoke. Kritikën i kemi bo, me shumë pakja kemi njësë, edhe gradual, edhe kemi orë deri të kjo pikë. Po me kom pas në indimes shembol, për me grande me këtone nuk kom pas i që kur gjë, kështu që krejt vetë, e nëse kisha pas grande, kisha mujtë me pas diqka ma shumë, besoj që kisha mujtë me mri hanez ma shumë. E me përgatitjet të tortave, zonja Fetie i kishte hyrë edhe një gare të madhe televizive në vitin 2014, në emisionin e vetëm përgatim diçka pozihet të Geraldina Vula në televizionin 21. Tregon se si doli fituese një shpërblimi prej 3.000 euro, për të cilat thot se i ka investuar në hapje të këti lokali. Ma të i kom marrë shpërblimin e 3.000 eurove, u ko një emision shumë i mirë, edhe kom pas fatë, une jem gjithë pëjtynë ma e mira. Për Fetien, vështërsia ma e madhe ishte mungesa hapësirës adekuate për punë. Shpreson se me hapjen e këti lokali do të arrish pejtë të zgjëroj edhe hapësirën e përgatitjes e tortave, që si pasaj është domosdoshme, sidomos për tortat dekoruese.